Policia e Shkodrës ka arritur të sigurojë pamje të reja të vrasësit portugez pas gjetjes së një sërë faturash supermarketi në makinën e marrë me qira nga Edmond Haxhia, me të cilën lëvizte dhe Saraiva. Burime pranë grupit hetimor thanë se në automjetin tip Golf u gjetën disa fatura shpenzime ushqimore, ndërsa pas lokalizimit të marketit, grupi hetimor ka shkuar dhe tek pamjet e Haxhis dhe portugezit. Për ngjarjen, policia shpalli në kërkim ndërkombëtar 6 personat e përfshirë në vrasje, mes tyre 4 britanik, shqiptarin me pasaport angleze Haxhia si dhe portugezin Ruben Saraiva. Hetuesit kanë arritur të mësojnë dhe itinerarin e tyre pas ekzekutimit të Nikulajt. Harry Simpson, njëri prej britanikve i cili kishte rolin e vëzhguesit, është fiksuar në disa prej kamerave të sigurisë që përgjatë gjithkohës filmon me celular ambientet të ndryshme të kompleksit Koral. Dyshimet për të lindën më një herë pasi pasmarrjes në pyetje të stafit të hotelit, Simpson nuk kishte prenotuar për disa ditë, por paguante dhomën e tij çdo ditë deri në momentin e vrasjes, ku dhe u largua nga hoteli. Në pikën kufitare të rinasit, Simpson qëndroi për disa orë dhe u largua në drejtim të Anglisë. Një ditë më pas rezulton se po nga aeroporti u largua dhe Edmond Haxhia. Për 4 personat e tjerë të përfshirë në vrasje me styre dhe portugezi ekzekutor, kanë dalë të gjithë nga pika kufitare e kapshticës. Makina e marrë me qira nga Edmond Haxhia ka bërë dhe lidhjen mes tij dhe të gjithë bashkëpunëtorëve të tjerë, pasi i njëjti automjet është fiksuar dhe në afërsi të rinasit që ka transportuar në intervale kohore të ndryshme, britanikët dhe portugezin që mbërriti në Shqipëri më 14 shkurt. Vet Haxhia është futur në Shqipëri nëntorin e një viti më parë pasi do fejohej.